Këtë rutinë e bën tashe disa vite. Këtë mënyrë të jetës se kishte bërë që kur ka qenë fëmi, dikur për të ndihmuar prindërve, e sot për nevojat të ti. Unë jam Mehmet Selmoni nga fshati Babosh i Magjeve. Unë e Mirna me kërëm të ari që 13 vite, Mirna. A këmë fillu me një lëpë, ta shë kemë dikon 33 me vjeta me lëpë. A po shohim që ka disa lloje të tyre, duke ecë ndoshta mundemi edhe pak na tregosh për edhe neve, por edhe për shikuesit rreth tyre, moshës të tyre, karakteristikat që i kanë, e kështu me. Këto janë si mental i kush, të të nga, është një dy janë bardazi, që janë si mental i kush, janë të gjitha që janë arrit, i këna arrit vetë, i këna fillu kapa kapa, më shi të rrit vjetat e tunë, ta shi kënë të të nga që i këna arrit vjetë, vetë këna arrit, dhe me hëna, edhe presëm tash ndërko mu shumë e zhenu edhe pak, për mi bo 40 qumshtit, se tash i kënë për momentin vish një 17 qumshtit, që atë jenë vjeta të rrit, për i përtrije në shtalës, po kem qef edhe pak me zhenu pak ma shumë, po i nga metë një jame që 7 vjetër, deri sa në bëjmë një zhjetë qeter. Mehmeti, në këtë firmë ka më shumë se 40 krer lëpë, ajo se qëfare bënd të veçantë, janë racat e lopëve që janë në firmën e ti. Po ka si mental, ka mobiliar, ka halështajnë kush, ka në gjithë halërë e lërëjtë, që atë na vinë neve për, dë na vinë për qëmsht, dë na vinë për kilosht mishit, se zakonisht edhe për me shesëm ka pak, edhe na vinë mi kombinu racat, shkoki që me pas hamë qëmsh, hamë mish. Uptan, të dy halërëjtë. Po si racë është shumë e mirë e pasër, edhe ka përfëndim tomë litë ka shumë mirë. Sasi të qumë shtitë ka gjë me asërë. Se cëda pëtyni është 20-25 litra qumë shtitë për dhe në ditë. Mehmet, a më tregon fillimisht, i tregon për hapa të parë, po qka ka qenë ajo iniciativa, kujt ka qenë iniciativa që ta njës, ta fillësh këtë lojzeje, ndështë aje këtë rashëgun nga të kosh, apo? Po, qëre, unë e përpora një ku këmë jetu në Gërbe. Ke që ku ke jetu? Në Angli. Në Angli? A, tash ndalimi pak këtu, së është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Ke jetu në Angli dhe janë në Kosovë. Cila ka qenë arsye? Arsye u konë që shko këtë familjarë, një nonë më ka pas me të vetë në Kosovë, tani jëmë që e mërë, edhe tani një dy vite këmë përnu në dëmëtari, edhe jëmë këtu ja petë bujtësi. Cënë e këmë, kërë jëmë ka një vogër, e këmë përnu këtë zanatë, jëmë këtu jënë me 38 vjetë i kam, me këqyrë gjatë jetës teme një 10-12 vjetë, së këmë nejtë palja. Për shumë vite jetoj në Angli, e arsyeja e kthimit ishte pikërisht kjo firmë. Nga Anglia në Kosovë, the që ka qenë nona, po për çka tjetër ndoshta ka qenë dhe një arsye tjetër që ti të kthesh dhe të fillosh po thuaj se nga zero? Aja, këmë fillu se qëre, është puna që në gërbet të është mirë e kejtë në shta, dikosh pe kjesh, dikosh që shte gjënë vetën. Unë e këmë pas gjithë vetën shumë mirë, po më ka dukë ma mira sëshme ma orë të një prind që më ka rritë, edhe e këmë lonë anë linje marë, po edhe këtu tani nuk im konë keqë, se këmë fillu gjithë mënën me punë, këna fillu, këna punu, edhe sëtë për sëtë nuk moj mëtë, më medal jashtë vendin. Trego pak rreth jetës pra në Angli, qka ke qenë duke bo atje konkretisht? Ka pas bëjt diçka me blektori bujtësia apo ndo një biznes tjetë? Jo, këmë punu zakonisht izolimet shpia, jashtë këmë punu atje, me stiropol që shu të, tani edhe këtu e këmë vazhdu një dy vite me stiropol, tani ma e këmë lonë edhe ju këmë kyç bujtësia sapet. Se zemra më ka flejt e bujtësia gjithë. Punohet në këtë firmë, do shta që edhe ljopët të keni jetë shëndechme të sigur, por edhe ju në anën tjetër të keni profitabilitet nga kjo pjesë. Qëre, kjo nuk i plecën të kushtet, po po i na medë në qëto, se që 3 vite aplikojmë Ministrit Bëjtësis, nuk për kemë fatë me fitu. Se nuk i di qëfar kushtet dhët një bëjk, mi pasë për me fitu ma shumë se këto që janë. Që për neve është, më konë fryti, më konë ljopa. E ata që në ministri pëllipin dokumenta maramense,
ato mire menë se ato dokumenta pi kanë vetëm ata pranarë që i kanë privatizu tokat, që kanë sasi tokat shumë që i lënderina, ata fitojnë grande, na që mirë me to, nuk po mu me fitu. Se të atë qeveria ka të rashiku që të njëtin problem. Na kemi nisë një shumë të mirë, që në përzëj për një punë që për bënë, po ju shalut me bo një lecim dhe i bëgjve real që e. Se për bëgjit real nuk u bo kurgjë. Po fitojnë gjinja që kanë aftosalonet të kërëm, kanë fitu, po fitojnë shtolla, akni në lëpën e shekapove që në milka. Se nuk ka po lëpën që të kënë, a i ka po në milka, kujtën që është të kënë milk, kjo nuk është kënë milk, që kjo i kënë 365 dit, i dënë kujdesje. Ushqimi me kohë, nxjerrja e lopëve për kullosje, vaksinimi në kohën e duhur, është mënyra e kujdesit për to. Sa kujdesë është atëherë ti? Cilat janë ato mënyrat e për kujdesis për një lopë? Për ti na, unë quna për vetë në ora 5 mëngjes, quna, deri në ora 10 mëromje nuk him në mrena. Dhe në 10, na im okolo firmës me punë. Se i dëmë përshamë dhe shqimi mi avogati, mi u qitë, mi pastru, edhe e kemë sistem të byllën, dënë shumë punë këtu. Po, që 3 vite aplikojmë, nuk gjëmë atë venin për këmë me fitu, tash mesëm vite qira, në shyro se me ndërtu në një vetë, më në i kredi, në i sen, për me ndërtu në një vetë, se nuk e kemë njëtë më largu për ti zanati. Si pas Mehmetit, të qenurit fermer nuk a qeni let, a i flet për periudhat e vështira në të cilat a i ka kaluar. Kur është sezona, kur është periudha, kur lopët në një farë forme e kanë atë procesin, atë pjesën e lindjes? Pjesën e lindjes të e kanë në varë qështi sheshti, qështi rishgati. Ko që është i shimi i dëpt, këtë jo përshamë mund më të aqu dhe në 3 mujë gjysë, 4 që nuk lypë me më bashkësu. Ko që është i shimi mirë 2 mujë, e ka të fundit, 2 mujë gjysë që bashkësohen. A kuptën edhe 9 mujë e ka rastacioneve që e deset pjell, edhe vazhdojnë të anima me qëmshtë. Me vazhdojnë me qëmshtë. Po të kushime, po shumë që veç ushimi është i vendosur pje, poshtë? E mikser, po që ata përshamë mikseri, na mikser së një e ke mikseri, po na vdojt të apet që të bëjnë na mikser me dherën të uktë, anë me shtimi këllica mrena, se shtalla si pjecë kushtët. E bëna me mikser që jesëm kasht, jonsh, si lasht bari, si lasht mistrit, e i bëjmë bashkë, i përzime dhe ja që jesëm njëherë mëngjes, ja përqes. Ta një në mromje, ju qes son të thotë, ju qes, edhe ta gjinë që e kanë koncentratën që e përdojnë për qëmshtë, që dhe dy janë ditë e tri him të tukë. Edhe kulosja pas taj? Me këshyre dhe allë, kjo nuk dënë që është punë dënë, dy në mëngjes, dy në mromje. Ku është më mirë jeta, në qytet apo në fshatë, si është ti? Bajnë në për veti nuk më i me jetu në qytet. Se, cilë është arsia? Më i me jetu, se nga mësu në hapsirë, me pasë. Mu pashë, mu kërri më pengën me për me parku dikon, ku si nga gjysë ure për me lip një parkin të kërri. E kështu që nga mësu, katër këtëra bërë këtu parku për dush, edhe nuk e kim atë dashni për qytet. Se mu nga me shku në qytet, kam ban nuk mujmë, i nga mësu që të, i nga mësu që të. Për pa kom jetu në katën, ta është jem dollë pika të unës shkoki lëve, atë që mësë mjë për ngu qytetarëve, edhe jem dollë pak në periferika, edhe këtu jetoj me dhumë, 10.000, 3.000 kemë, edhe jetoj me qëtë. Ate po i vizitojmë dhe njëherë bazbashku Ljopët dhe përvazdojmë pastaj tek pullat. Një dashuri Mehmeti ka edhe për pullat e ti. Sot ai numëron plot 300 pula. Brenda këtyre kutive janë edhe këta zogj të sapo lindur. Po, janë këtu super hark edhe amrak janë të përzinë, edhe këtu kuzimi për mesh edhe ve, e i kem këna posë ma shumë, i kënë 700 copa, 1000 këna pos, po i këna shqit dërkës e shesmi ka pak pulla, zëj, vë, qësësën e shesmi, e ta shqin ato qelë halon,
shkoki për me rritë kapacitetin, me nëjmë një 2000 cëvë pa me bërë pulla, ma shumë gjohë. Të regojna pak rreth për kujdesjes ndështë a nevojave që pullat kërkojnë? Pulla kërkën kujdesje ma shumë se leptasi. Se? Është e rëkin smujat ma shumë, ditë minunajt gati ma shumë se lepve. Këtu shëtën do në televizion e sa në thëmë mi bëdo pulla, po pulla është shumë ka smuja për të. Bënë si nejt e gati me ilaqet vetat, shkëm për shësahora me të abudin. Se i rëk atakujnë shumë smuja, se ka shpes shumë, ka pluma, ka sëra, ka qofka që ja binë e ka e trashigojnë njëtën smuj si këtu, si pulla. Përveç pullave, na mujtë me pa që ka edhe pata, për patat që shka ardhë ideja? Po jo, patat i mojmë, zakonisht për qef, i kemë qef, i mojmë, ka pak se s'kemë me sasit madhe, a pulla, po, me në me zhenu ala, për pulla, a pata jo ma shumë, që të për qef. Mes pullave dhe lopve, Mehmeti ka gjetur rehatin e lumturinë e tij. Dashuria për to ka bërë që ai të kthehej në Kosovë për të plotësuar dëshirën e tij qysh prej fëmijërisë.